Krahni, për krahni punë të mira, identifikojnë punë, japni kritika, po mos thuni tash që nuk duhet na më dhonë specializime, se s'munën mi ndihmu, anestezitogonë. Nuk e fa asajas, nuk dëshoj, askush në... A dhe qka është qëndë gjithë, ka kishë po thonë, se që të jo, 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 Okej, do të debatojmë me respekt. Ata janë mjek, ata janë fund fundet, ata janë mjek, nuk janë fillestar. Ata janë mjek që kanë pritur 5 vjet për specializim. Okej, nuk janë duke diskutuar, ndrojmë temën. Zonja, jo erdh kjo Zonja Hasani, pe ekspresit edhe i hapi specializimin. Në rregull, e ndalon ty. Po do ta lëm ty që ti vesh merret. Vesh le ndrojmë ata. Ne kemi për cilë tash është ministra si puna juaj që keni ardhur dhe na keni thonë sistemi si sistemi. Vesh le tinën punë ata, ti merrin rritat. Mos tani sa ju. Jo, jo, jo. Ska lidhje, s'është punë fajna, s'është punë fajna. Ndrojmë temën. Gendjana. Gendjana. Nuk e kam po.